Në momenti që organizohet një subjekt politik, ajo nuk ka kauza civile, por ka një qëllim final në vetvete që është mbajtja ose rrujtja ose marrja e pushtetit. Në këtë vetë vështrim, unë nuk e konsideroj protest, por e konsideroj një vazhdimsi të një politike të së gjatë 35 vjeçare, që ka të njëjtën në formë, vetëm ndryshojnë aktorë si pas faseve kur. Çfarë ishte, nëse ishte protest? Ajo është një tubim, një manifestim politike organizuar nga një forcë politike. Me çfarë qëllimi? Qëllimi është një tjetër. Unë mendoj që Partia Demokratike ka një handicap e cila lidhet në herë të parë në raport me shumicën ose me pozitën, dhe kjo lidhet me faktin e numrave të papërfillshme për të diktuar rolin e saj në jetën parlamentare. Pra, praktikisht në parlament opozita nuk ka asnjë lloj numri, po jo vetëm kaq, por edhe tradita politike shqiptare që një majorancë e cila ka numrat maksimal ka një tendencë për ta dominuar dhe për të mos ta respektuar minorancën, pra në këtë rast opozitën, por kjo prapë është një histori e gjatë 35 vjeçare. Dhe dyta, mendoj që për shkak të një krize të së gjatur të brendshme të Partisë Demokratike, unë mendoj që Partia Demokratike dhe leadershipi i saj ka nevojë për të dëshmuar opinionit publik, por sidomos opinionit ndërkombëtar që ajo është opozitë e vetme, forca e vetme opozitare në vend, dhe leadershipi i saj është ajo që e përfaqëson këtë lloj opozite. Pra, për mendimin tim është nevoja e kësaj opozite, ose më konkretisht e Partisë Demokratike, për të treguar që është forca më e madhe opozitare në vend. Kjo për shkak sepse kemi dhe tendenca për pasur alternativa të tjera opozitare brenda kampit opozitar, dhe këtu kemi parasysh faktin e zotit Lapa, i cili vazhdon të ketë një qëndrueshmëri të tij përballë kryeministrisë, dhe i cili her pas here thret protesta dhe të natyrës kombëtar, por që ata nuk kanë protesta sepse edhe zoti Lapa ka një subjekt politik pra quhen tubime. Po ashtu kemi edhe një tendencë me metoda ndoshta më aktuale dhe të zotit Shehe për të faktorizuar si opozitë. Në këtë lloj këndvështrimi mendoj që të gjitha aksionet politike të Partisë Demokratike janë të gjitha për të treguar monopolin e saj dhe faktorizimin e saj të vetëm si kamp opozitar në vend. Po, ju thoni që është ky qëllimi, por qëllimi i opozitës është largimi i Edi Ramës dhe qeveri teknike. Jemi në kilometrin e fundit, ka thënë Sali Berisha. Ai ka bërë presion me këtë protestë dhe me aksionin opozitar, me këtë strategji që ka zgjedhur opozita, apo i bëhet presion Edi Ramës, zoti Daci? Dhe është në kilometrin e fundit? Unë mendoj që opozita shqiptare fatkeqësisht lidhet me kulturën e leadershipit të saj. Unë mendoj që kjo opozitë nuk ka një kulturë tjetër të bërit opozitë, fatkeqësisht. Përsëri, nëse do të flasim në termin e numrave, unë mendoj që Partia Demokratike ka dëmtuar dhe vazhdon ta dëmtojë veten në këtë lloj forme të konceptuarit të përballjes me shumicën. Unë mendoj që shoqëria shqiptare ka evoluar ndër vite dhe mendoj që skenat e ngjashme që janë përsëritur pikërisht përballë atij institucionit të kryeministrisë ndër vite janë bërë deri diku skena të bezdishme për qytetarin. Pra unë mendoj që kjo lloj politike e dëmton opozitën, por jo vetëm e dëmton, por dhe nuk e çon në asnjë lloj objektivi final, sepse për shkak të numrave që ka zoti Rama, nuk ka asnjë lloj forme tjetër që mund të detyrohet një shumicë me 83 mandate që të shkojë që të lërë pushtetin dhe të krijohet një qeveri teknike dhe pastaj të bëhen zgjedhjet e reja mbi bazën e qeverisë teknike. Pra unë mendoj që këtë lloj protestash nuk kanë asnjë lloj ndikimi për sa kohë ato nuk janë nga qytetarët dhe nuk lidhen me kauzat me fitët të qytetarëve. Nëse do të ishin Po çfarë do të bëjë një parti politike në opozitë në këtë realitet politik, zoti Daci? Çfarë mund të bëjë opozita? Opozita në një realitet të mirëfillt politik, pikë së pari duhet të rishqyrtojë vetveten, duhet të bëjë një analizë të brendshme të vetes, duhet të shikojë kush është problematika që kjo lloj opozite nuk krijon një frym tek qytetarët, kjo lloj opozite pse nuk
ka një mbështetje masive të qytetarëve dhe Se nuk sigurisht ishte mbështetje, nuk ju duk se pati masivitet pjesëmarrje në këtë protestë? Po sigurisht protest për të detyruar një qeveri që të mundet, ne kemi parasysh në memorien tonë protestën për armët kimike, nuk besoj se kishte asnjë lloj krahasimi qoftë në numra, qoftë edhe në kaos. Prandaj unë nuk mendoj që këtë mund të jetë 10.000 edhe 10.000 veta, por 10.000 veta nuk përfaqësojnë shumicën e qytetarëve të cilët do ta mundin qoftë edhe me numra, qoftë edhe me protestë shumicën. Unë mendoj që shumica e qytetarëve janë deri ku të dekurajuar dhe ka një empati në rritjen në raport përgjithsisht me klasën politike dhe me angazhimin politik. Kjo lloj situate sigurisht që favorizon forcën politike që është pushtet, por sigurisht që dëshkon forcën politike, këtë rast Partinë Demokratike që është në opozitë. Por nëse nuk ka një reflektim të brendshëm, nëse nuk ka Çfarë quani me reflektim të brendshëm? Po sepse Çfarë konkretisht duhet të ndodhë brenda Partisë Demokratike që të